Ju lutem tani jemi te faqja e 9. Përsëri lajmërohen ndaj foljet e frekuencave, ndaj foljet e kohës pacaktuar, thuhet edhe në shqip, pra të shohim se si këto përdoren dhe ku përdoren. Ju lutem. Adverbs of frequency, ndaj foljet e kohës pacaktuar apo frekuencave. They always get up at 6 o'clock. Ata gjithmonë zgjohen në ora 6. Usually, zakonisht, often, shpesh, sometimes, nganjëherë, seldom, rrallë, never ose never, anglezi thot never, amerikan never, kur. Pra, practice, add always, usually, often, sometimes, seldom, never to the sentences. Shtoni fjalive këto ndaj foljet kohës pasaktuar. Otis eats meat. Otis never eats meat. Rishti I parë, Otis ngrën mish. I dyti, Otis kur nuk ngrën mish. Shikoni ku është vendi never, para foljes kryesore. Mr. and Mrs. Belegu listen to classic music. Zotri dhe zonja Belegu dëgjojnë muzikë klasike. Always, vendin me gjetë ku është always. Të shohim. Mr. and Mrs. Belegu always listen to classic music. Zotri dhe zonja Belegu gjithmonë dëgjojnë muzikë klasike. Pyetja e parë, Mr. Belegu drinks coffee. Zotri Belegu pi kafe. Mr. Belegu usually drinks coffee. Zotri Belegu zakonisht pi kafe. He works on Sunday. Ai punon të dielën. He never works on Sunday. Ai kur nuk punon të dielën. He wears expensive clothes. Ai mban vesh rrobe të shtrenjta. He always wears expensive clothes. Ai gjithmonë mban vesh rrobe të shtrenjta. I watch television. Unë shikoj televizionin. Shikoj televizionin. I often watch television. Unë shpesh shikoj televizionin. I go to the movies. Unë shkoj në kinema. I seldom go to the movies. Unë rrallë shkoj te kinemaja, në kinema. I play basketball, ose anglezi thot basketball. Unë luaj basketball. I sometimes play basketball. Unë nganjëherë luaj basketball. Artan gets up at 7 o'clock. Artani zgjohet në ora 7. Artan usually gets up at 7 o'clock. He leaves the house in a hurry. Ai braktis shtëpinë në një nxitim. He often leaves the house in a hurry. Ai shpesh braktis shtëpinë në nxitim. Pyetja 9, rreshti 9, he takes the bus to school. Ai shkon me autobus në shkollë. Ai merr autobusin për në shkollë. He always takes the bus to school.
I gjithmonë shkon me autobus në shkollë. We eat at home. Rreshti numër 10. Këtu pra kemi mundësinë me pa punën tonë. We eat at home. Ne ham në shtëpi. We seldom eat at home. Ne rrallë ham në shtëpi. We go to Drini's cave. Ne shkojmë te kafja e Drinit. We often go to Drini's cave. Ne shpesh shkojmë te kafja e Drinit. We have soup for lunch. Ne pim supë për drek. We sometimes have soup for lunch. Ne nganjëherë pim supë për drek. Free response. Free response. Ta bëjmë një korrigjim të vogël. Ask and answer questions using adverbs of frequency. Përgjigje të lira pyetni dhe përgjigjuni pyetjeve duke përdorur ndaj foljet e kohës pasaktuar apo ndaj foljet e frekuencave. Do you ever eat out? A hani ju ndonjëherë jashtë? Yes. I often eat out. Po, unë shpesh ha jashtë. No, I seldom eat out. Jo, unë rrallë ha jashtë. I usually eat out. Unë zakonisht ha jashtë. Do you ever get up at 5 o'clock? Do you ever, jemi këtë pjesë, and then në faqen 9. Do you ever get up at 5 o'clock? A zgjoheni ju ndonjëherë në orën 5? No, I never get up at 5 o'clock. Jo, unë kur nuk zgjohem në ora 5. Do you often take a hot shower? A bën ju shpesh dush të nxehtë? Yes, I sometimes take a hot shower. Po unë nganjëherë bëj dush të nxehtë. Do you usually eat breakfast? A ngrën ti zakonisht mëngjes? Yes, I always eat breakfast. Po, unë gjithmonë ha mëngjes. Do you ever drink coffee? A piti ndonjëherë kafe? Yes, I sometimes drink coffee. Po, unë nganjëherë pi kafe. Do you always brush your teeth? A I pastron ti gjithmonë dhëmbët? Yes, I always brush my teeth. Po, unë gjithmonë I pastroj dhëmbët. Pra jemi në këtë pjesë. Do you sometimes listen to the radio? A ndëgjon ti nganjëherë radio? Yes, I often listen to the radio. Po, unë shpesh e dëgjoj radio. Do you often read the newspaper? A lexon ti shpesh gazetën? Yes, I usually read the newspaper. Po, unë zakonisht e lexoj gazetën. Do you ever leave the house in a hurry? A niseni ju ndonjëherë nga shtëpia në nxitim? Yes, I often leave the house in a hurry. Po, unë gjithmonë, po, unë shpesh, yes, I often leave the house in a hurry. Po, unë shpesh praktisje shtëpia në nxitim. I am in a hurry, unë jam në nxitim. Po, ngutem. Jemi të pyetja numër 9, të rreshti numër 9. Do you sometimes take the bus to school? A shkon ti nganjëherë me autobus në shkollë? A merr ti autobusin nganjëherë për në shkollë? Yes, I always take the bus to school. Po, unë gjithmonë shkoj me autobus në shkollë. Po, unë gjithmonë marr autobusin për në shkollë.
Number 10. Do you usually study at the school library? A mëson ti zakonisht në bibliotekën e shkollës? Yes, I always study at the school library, po unë gjithmonë studioj, mësoj në bibliotekën e shkollës. Veni re, study është studioj, mësoj. Edhe learn është folja mësoj. Për veti, I learn every day. I study English. Këto janë dy folje, keni kujdes. Po ma vonë, do të mundomi t'i sqarojmë edhe më shumë. Do you always do your homework? A i bën ti gjithmonë detyrat e shtëpis? Yes, I always do my homework. Po, unë gjithmonë i bëj detyrat e shtëpis. Folja do është bëj kryej. Do you often help your friends? A i ndihmon ti shpesh shoqeve apo shokëve tu? A i ndihmon ti shpesh shoqeve apo shokëve tuaj? Yes, I often help my friends. Po, unë shpesh i ndihmoj shoqeve apo shokëve të mi. My friends është shokët e mi dhe my friend shoqet e mia. Kjo ishte faqja, pra edhe një herë mundësia për me pak çfarë punuam në këtë faqe, pra shikoni faqja numër 9. Ju dëshiroj sukses. Do të vazhdojmë në qëzime tjera, dal nga dal.